Drejtoria e bujqësis ka hapur thirrjen tjetër publike në të cilën pritet të subvencionohen fermerët me multikultivator. Drejtori kësaj drejtorie Burim Bajrami ka treguar se për këtë kategori janë dar 70.000 euro për kultivuesit e serrave dhe atyre jashtë serrave. Ndërkaq, do t'jenë 70 përfitues të këtyre pajisive, ndërsa ata që kanë përfituar njëherë nuk do të mund të jenë përsëri përfitues të kësaj thirrje. Në kodër të planifikimit që kemë ne si drejtori në kategorinë subvencionu, kemi ndarë 70.000 euro për furnizim të kultivuesve të perimit në sera dhe jashtyre me pajisje bujësore, në këtë rast me motokultivator, së boshku me frez, një pajisje që fermerët e shfrytëzojnë për punimin e tokës tyre. Do t'i shpërndajmë 70 motokultivator me fuqi të caktuar dhe ne këto ditë po presim aplikimet e të interesuara për të qenë përfitues të këtij subvencioni. Është interesim jashtëzakonisht i madh, sepse pajisjet cilat i kemi shpërndarë edhe viteve të kaluara kanë pas cakt që fermerët e komunës së Ferizajt t'ju lehtësohet aktiviteti i tyre bujësor në teren dhe normalisht që i kanë po investimit e drejtorisë sonë dhe kualitetin e këtyre produkteve që ne i kemi shpërndarë viteve të kaluara. Prandaj është edhe një interesim pak më i madh për të qenë secili prej fermerëve përfitues i këtyre pajisjeve. Normalisht për të qenë përfitues duhet t'i plotësojnë edhe disa kritere cilat i kemi përcaktuar neve në thirrjen për aplikim, të mos jetë përfitues i të njëjtit mekanizëm, do të thonë motokultivator nga ona e drejtorisë së bujqësisë, dhe plotësojnë disa kushte cilat i kemi ne përmes komisionit të branshëm që e krijojmë për përzgjedhjen e këtyre përfituesve. Normalisht ato kritere caktohen me vetëm qëllim që pajisja e cila do të ipët në shfrytëzim nga ona e drejtorisë sonë, ta gjej pronarin e arshëm të dur dhe ajo pajisje të shfrytëzohet në mënyrë të rregullt. Dhe unë i paralajmëroj gjithë përfituesit e drejtorisë së bujqësisë që në moment kur përmes komisioneve që i kemi ne si drejtori e bujqësisë hasim në teren se ata kanë keq përdorur pajisjen e tyre, të njëjtit do t'i dërgojmë në organet kompetente dhe do t'jenë të detyruar që pajisjen e keq përdorur ta kthejnë tek drejtoria e bujqësisë, pasi që i vetmi qëllim i dhënjes së këtyre subvencioneve është të ngritin kapacitetet e ekonomisë familjare dhe fermerët ju mundësohet puna më e lehtë në teren dhe jo të keq përdoren të njëjtat pajisje dhe të mos shfrytëzohen për atë çka janë destinuar nga ona e drejtorisë. Afati për aplikim do të jetë i hapur deri nesër, ndërkaq procesi i tërë pritet të mbyllet për pak kohë. Thira do të përmbyllet me datën 13, deri në atë kohë kanë kohë të aplikojnë fermerët dhe më pastaj do të analizojmë aplikacionet dhe kërkesat e këtyre fermerëve për mërës komisionit veçantë të drejtorisë dhe më pastaj do të dalim edhe me rezultatet e përfituese. Normalisht që ata që nuk kanë qenë, nuk do t'jenë përfituese, kanë edhe kohën e ankesat dhe pasi të shqyrtojmë ankesat, ne do të marim vendime dhe t'i shpërndojmë të njëjtat pajisje, për të cilën proces do t'jeni të njoftuar me kohë ju dhe gjithë aplikues në këtë kategori të subvencionit. Drejtoria e bujqësisë ka disa muaj që po shpall rend thirrje të ndryshme publike për të lehtësuar punën e fermerëve.